a për 5 km autostrad nga Casa Italia deri në ktesën e Domjes janë totalisht të bllokuara. Automjetet ecin shumë më bash. Kjo për shkak se në ktesën e Domjes afër karburant kastratit po kryen punimet për ndërtimin e dy tombinove. E njëjta situatë është dhe në rrugën sekundare në krahun e Djatë nga Tirana drejt Durrësit. Rrallë kilometrike. Me mirë qytetar tani më janë të ngrytyrë në këtë trafik të krijuar, ndërsa kompania që më mban rrugën do duhet të punoj edhe për një javë tjetër për të përmbyllur punimet që janë dy tombinot në afërsi të mbikalimit Qafkashajit. Kjo është situata sot që plasim. Todo o Paulo.